Në kuadrë të manifestimit tradicional dhe letrarë ditët e lidhjes 2015, këtë vit për herë të parë organizohet që nga dita e nesme duke filluar në orën letare për fëmi në hijen e rapit që organizohet në Marash me fillim në orën 15. Ndërsa në orën 17 promovimin e romanit Lufta për të mbetur njëri bëhet në shkollën e mesme të muzikës. Kurse me 10 qeshor 2015 mbahet ora e lidhjes me fillim në orën 11:30 minuta në kompleksin e lidhjes shqiptare të Prizrenit, kurse po këtë ditë nga ora 17 bëhet promovimi i librit Aspekte krahasimtare të proverbave shqipe me ato të gjuhëve romane të autorit Ramadani dhe ky libër promovohet po kështu në shkollën e mesme të muzikës në Prizren. Organizimi i këtij manifestimi ku janë të ftuar shkrimtarë poet nga gjithë hapësirat shqiptare, si nga Shqipëria ku pritet të marrin pjesë shkrimtarët më me renome, pastaj nga Maqedonia, Malizi dhe Lugina e Preshevës, kurse në këtë vend kaq të rëndësishëm letrar marrin pjesë edhe shkrimtarë nga mbar Kosova, si dhe anëtarë të shoqatave së shkrimtarëve edhe nga diaspora.